Mirëmëngjesi për të tonë. E po shito zemër më dhim. Që që do me thonë atë gjurtë, ku ti jesh ma i fort, ma i mirë. Që që bën, dhe që që bën, për këtë duzin. Ja fut që blok, që me burtë, po si se normal, pasha familjen. Pasha krejt familje, kjo nuk ka normale burë. S'ka zemër, që. Ish pa zemër, ko se i për. Që që ishi blok. Që tinza, a djoli të nejt, ja futi tinza. Që sot pa soj pa besë, këtë për pisi. A di që merë gjëna për dia? A për çfarë pabesijet, njeri pa kur që ja futë që blok. A për që eni në gjurë, të më thonë, kur t'jesh i zoti, të hap zoti, se pesilla të kej shpin, që po, që e rejnë. Ja futë që blok shkretët, pa bigore, a djallit. Shpirtë më dhimë të po to. Edhe apel kek më shumë kom, se s'po që mi rrejnë njerëzit kështu o vlo, se s'pja ke bërë kur mo më vlo. Rrehej, vraj, vrani gra, vrani këtë o burë. Qënë o burë, bëre diçka për ju rinia qili sytë. Mos i leni mi u rrej, mi u shtyp o burë. Pasha krejt familjen bërë. Pa ik më vëlla. Ik më vëlla, po. Po vëlla, po njerëzit më të mirë, s'di pse po bëni ina gjurë, pse keni kaq inat o burë. Për qa vëlla, për qa? A dini me fol, ja veç mi rrej po të ka njerëzit, mi vra njerëzit, a jeni normal jo vëlla? A jeni normal o burë? Për qa kena luftu dhe sot me na rrej njën, me rrej njëni tjetrin, a qa o burë vëlla? Loj, loj, la, la, s'po më e di, kuptoj shtu se. A di qa më dhem ta? Më dhem të shpirt. Se veç që jo ma i mirë, veç që jo ma i mirë, jo që bë diçka, po ja ka dhonë Zoti djalit, ai vol, ajo si unë, atë unë kisha zemën. A di qa më dhem ta pasha Allahin, shpirt më dhem. Që qa bojnë në atë gjurë, qëre? Hin atë se s'ja vras kërkush. Edhe, që që të më thonë i nati, a ke dëri ko, me femna, me shpi, me kej, po sharë po, pasha Allahin po. Po i natë gjurë, nuk të lonë sytë mi qilë. I vjen djalit për bigori hatë. Rona zë. A di që më dhe të shpirt, më dhe pasha bomën po.